Dënimi Fredi Belerit revolton mediat greke, misioni u realizua. Mediat greke janë revoltuar për dënimin e Fredi Belerit. Gazeta ka themerinisht shkruan se Edi Rama vendosi të ndërpriste marrëdhëniet me Athenën zyrtare me dënimin e Fredi Belerit. Zgjedhja e kryeministrit shqiptar Edi Rama për të ndërprerë lidhjet me Athenën u reflektua nga vendimi i së martës i gjykatës speciale kundër korrupsionit në Shqipëri, që dënoi kryebashkiakun e zgjedhur etnik grek të Himarës, një komunë në jug të Shqipërisë, Fredi Belerit, në shkallë të parë me 2 vite burg për akuzën e blerjes së votës, shkruan gazeta. Ndërsa gazeta tjetër greke shkruan se misioni u realizua, referuar dënimit me 2 vite burg për akuzën e blerjes së votave ndaj Fredi Belerit nga QGFO.